Jeta e një njeriu. Diku jetonte një njeri i cili ja kushtoi rinin e tij punës për të siguruar sa më shumë të ardhura. Kur arriti një farë moshe, filloi të arsyetonte me veten e tij. Tani kam plot. Pse duhet të vazhdoj të lodhem? Do filloj të shijoj pak jetën. Zoti e shikonte dhe ndjente keqardhje për të. Vërteti duke menduar që tani është koha të shijosh pak jetën, por ti nuk e di se ç'do të ndodhë sonte me ty. O i pamend, sonte shpirtin tënd do ta kërkojnë, dhe ato që përgatite, të kujt do të jenë. Dhe ja i vdiq dhe e varosën. Por a mendoni se jeta e ti mbaroi këtu? Mbani mend se çfarë tha Zoti. O i pamend, sonte shpirtin tënd do ta kërkojnë. Dhe duke qenë se është caktuar që njerëzit të vdesin vetëm një herë dhe më pas vjen gjyqi, ai doli përpara fronit të Perëndisë. Dhe Perëndia tha: "Le ta shohim jetën e tij." Dhe jeta e ti, plot mëkat. Është shkruar, nuk ka as njëri të drejt, as edhe një. Nuk ka as njëri që të kuptoj, nuk ka as njëri që të kërkoj Perëndin. Të gjithë kanë dal nga udha e ti, që të gjithë janë bërt padobishëm. Nuk ka as një që të bëjtë mirën, as edhe një. Prandaj në Bibël shkruhet: për frikacakët dhe të pabesët dhe të neveritshmit dhe vrasësit dhe kurvëruesit dhe magjistarët dhe idhujtarët dhe gjithë gënjeshtarët, pjesa e tyre do të jetë në liqenin që digjet me zjarë dhe squfur, që është vdekja e dytë. Pastaj Perëndia tha: largojeni prej meje, në zjarë të përjetshëm. Po për ty ka ende shpresë. Mëkatet e tua i ka larë gjaku i Zotit Jezus kur u kryqëzua në kryq. Pa derdhje gjaku nuk ka falje. Për ty ka ende shpresë. Dënimin tënd në ferë e kreu Zoti Jezus, kur vdiq dhe u varos për 3 ditë e 3 netë. Krishti vdiq për mëkatet tona sipas shkrimeve, u varos dhe u ringjall të tretën ditë sipas shkrimeve. Perëndia tani urdhëron njerëzit kudo të pendohen. Ky pendim është një ndryshim i mendjes tënde që bie dakord me Zotin se ti je një mëkatar dhe vetmja mundësi shpëtimi për ty është Jezus Krishti. Vepra që ai bëri në kryq. Beson në të si i vetmi që mori mëkatet e tua, vdiq në vendin tënd, u varros dhe të cilin Perëndia e ringjalli. Të gjitha atyre që e pranuan, ai u dha pushtetin të bëhen bijtë Perëndisë, atyre që besojnë në emrin e tij. Kushdo që do të thrasë emrin e Zotit, do të shpëtohet. Nëse bie dakord me gjithçka që lexove deri më tani, lutu dhe pranoje Zotin Jezus si shpëtimtarin tënd personal. O Zot, e di që jam një mëkatar. Besoj se Jezus i vdiq në kryq në vendin tim. Besoj se derdhja e gjakut të tij, vdekja, varrosja dhe ringjallja e tij ishin për mua. Tani e pranoj atë si shpëtimtarin tim. Të falenderoj për faljen e mëkateve të mia dhe për dhuratën e jetës së përjetshme. Amen. Nëse ti besove dhe e thirre Zotin, ti do ta kalosh përjetësinë në prezencën e Zotit.
Në të kundërt, ti do vuash dënimin tënd në ferë për gjithë përjetësinë.